dhe që sigurisht janë shifra reale. Po flet konkretisht. Po pra, po flet konkretisht pra. Pra, po flet ai konkretisht për shpenzimin. Po, do të flas konkretisht pra. Po. Konkretisht, Erjoni Sufi kur bënte koncertet e Lulzim Bashës i faturonte vlera të kësaj natyre, 400-500 euro. Kjo është arsyeja pse Spiro Xera dhe tjerë përfunduan burg sepse i bënin koncertet me nga 500 euro. Kështu që Luli ka tabelë reference, tabelën e kunatit vet. Un ka tabelë reference shifrat e tregut. Shkoni pyetni kompaninë Fishek Zjarre, shkoni pyetni të gjitha grupet, më bëni totalin, nëse nuk deli 120 milion lek të vjetra. Mbani përgjegjësi për fjalën që thoni? Un mbaj përgjegjësi gjithë ditën e gjithë natën për çdo fjalë dhe për çdo presi që them. Shkoni pyetni të gjitha grupet, shkoni pyetni edhe Pali Kukën dhe nëse nuk ka dal kaq, tani se Luli është mësuar që faturonte koncerte për punë që s'ishin bërë ndonjëherë dhe që s'kishte asgjë për të festuar, por un besoj që një kryeshesh i shqiptarëve që kishte atë fabul, meritonte të kishte grupe nga gjithë Shqipëria. Dhe t'ju paguash atyre rrugën, t'ju paguash atyre shpenzimet për shpenzimet, kanë që janë shpenzime shtesë për te 120 mijë. Jo, e gjitha këtu, ma, e gjitha kjo, e gjitha kjo, e gjitha kjo. Por thash, ai ka një sistem referencës se mban mend kohën e vet në bashki, ku nuk punonte sahati, ku nuk i vitet dot një boj bashkis, dhe sigurisht ku zboj as shesh as pun. Kështu që ka një sistem të inflacionuar të kunatit vet për faturimet e bashkis. Me bashkinë e re sot dhe me KLSH-n që është për ditë në bashki, gjysma e katit tretë bashkisë është kontrolli i lartë i shtetit që nuk kontrollohet nga Partia Socialiste. Kështu që po të ketë aty një lek të abuzuar, unë se përse duhet hapi sheshi Skënderbej në fushatë, zot Veli? Përse duhet lënë dy javë fushatës dhe në datën 20